Në ambjentet e dhimit tragjik Gogës në flag, ditën e djeshme, ekipi i Teuta Basket zhvillojnë ndeshjen e radhës me Eagles Tirana. Takimi i vlefshëm për Kupën e Republikës përfundoi me rezultatin 106-51 për Teuta Basket. Gjatë ndeshjes u aktivizuan me sukses lojtarët e rinj nga ekipi i të rinjve të Teutës, Panajot Proi, Elios Kamenica dhe Marcel Danushi. Ndeshja e radhës do të zhvillohet përsëri në ambjentet e dhimit tragjik Gogës në flag.